Shumë faleminderit për pjesëmarrjen. Çel la traduzione per il senatore. Shumë faleminderit për pjesëmarrjen. Kam kënaqësinë e veçantë që pritem në Parlamentin e Shqipërisë të nderuarin ish ambasadorin, po njëkohësisht senatorin dhe kryetarin e Komisionit të Çështjeve Europiane në Senatin Italian, zotin Terci, me cilin e kemi forcuar një rol dhe një raport miqësor, por nga ana tjetër, nëpërmjet tij ne e kemi çuar këtë në një nivel tjetër. Un kam qenë ftuar disa herë për dëgjues në komision në Senat, por kemi pasur një bashkëpunim për çështje të ndryshme, të cilat zoti Terci ka çuar përpara në Senat edhe në emër të miqve këtu në Shqipëri. Sa herë që shohim për te idetit, ne sigurisht që mendojmë për një vend mik, mendojmë për një vend i cili ka ndikuar në kulturën, në brezat e ndryshëm në Shqipëri, por nga ana tjetër edhe në forcimin e marrëdhënieve ekonomike dhe marrëdhënieve njerëzore, dhe me kënaqësi them që në Senatin Italian ne kemi forcuar këtë marrëdhënie dhe nëpërmjet pranisë të senatorit dhe të shumë iniciativave që ai ka mbështetur për procesin e integrimit të Shqipërisë dhe jo vetëm. Ndërkohë që sot Shqipëria ecën në procesin e integrimit, unë me zotin Terci ngrita dy shqetësime kryesore, të cilat edhe si kryetare Komisionit të Çështjeve Europiane, por njëkohësisht edhe si përfaqësuese opozitës, janë element të rëndësishëm dhe kyç në procesin e integrimit për Shqipërinë. Shqipëria nuk ka asnjë dyshim që i përket Bashkimit Evropian, që Shqipëria është gjeografikisht në Evropë. Dhe në emër të opozitës e konfirmova që nuk ka asnjë të ardhme tjetër për Shqipërinë përveç këtij procesi. Por na takon ne që ta bëjmë Shqipërinë perëndim. Dhe për këtë arsye, shqetësimet që unë ngrita me zotin Terci lidhen me të gjitha kriteret dhe detyrimet që Shqipëria duhet të plotësojë në këtë proces, duke u fokusuar tek dy elementë kryesor. I pari, roli i opozitës në këtë proces, roli i opozitës në procesin politik në Shqipëri, rëndësia që ka përfshirja opozitës dhe hapësira që duhet ketë opozita në parlament, po dhe balanca e pushteteve me rolin që duhet luaj parlamenti, dhe së dyti, rëndësinë e procesit zgjedhor që ne kemi vitin e ardhshëm. Të gjithë jemi koshent dhe kemi qenë prezent kur Shqipëria në raport mbas raporti, po edhe në cilësimet e Komisionit Evropian dhe jo vetëm, dhe në raportin e fundit të OSBE Odirit, ka pasur shqetësim zhvillimin e zgjedhjeve. Ne nuk mund të lejojmë dhe nuk mund të pranojmë që një vend i cili pret që të hapë negociatat të ketë akoma sfida dhe standarde për zgjedhjet që sigurisht nuk i takojnë një vendi në këtë proces. Këto dy shqetësime unë i theksova duke pasur parasysh faktin që Italia është një nga mbështetëset më të mira të Shqipërisë, është avokatja më e mirë e Shqipërisë, dhe nga ana tjetër këtë vit për herë të parë ne do të kemi dhe shumë shqiptarë që jetojnë jashtë, pjesë e diasporës që do të votojnë në procesin elektoral. Për ta mbyllur këtë komunikim të shkurtër nga ana ime, unë dua t'ja jap fjalën në senatorit Terci, duke e falënderuar atë për rolin e veçantë që ai ka luajtur edhe gjatë firmosjes së marrëveshjes së pensioneve. Jo çdo gjë e bën qeveritë, Senati Italian dhe zoti Terci kanë luajtur një rol të veçantë në këtë proces, duke shtyr atje përpara edhe në komunikim me ne të gjithë procedurën ligjbërëse. Senator, faleminderit dhe mirë se erdhën në Tiranë ju dhe dy zonjat e nderuara senatore që janë pjesë e delegacionit tuaj. La ringrazio moltissimo, Presidente, ringrazio tutti i membri del Parlamento che hanno partecipato alle consultazioni di questa mattina. Sa më shpejt pra në procesin e integrimit dhe në Bashkimin Evropian, ndihet, do doja të thoja, me të njëjtin intensitet prej vitesh dhe në mënyrë pra gjithnjë e në rritje më të ndjeshme në këto vite të fundit gjatë kësaj legislature
duke patur parasysh edhe kushtet, pritshmërit, gjithashtu edhe dëshirën për të qenë Shqipëria pra pjesë e bashkimit Europian në të gjitha kuptimet, dhe kjo ndihet si nga majoranca ashtu edhe nga opozita me një ndjeshmëri të lartë. Gjithashtu edhe senatorja Tatiana Rojë, se cila është antare e koalicionit opozicionit në majorancën, dhe gjithashtu zëri i senatores Pellegrino, e cila është një eksponente e shquar e majorancës në qeveri, pra në Senat, kanë dëshmuar në dëshmitë e tyre dhe në fjalët e tyre të vërtetën, atë që ka është e vërtetë. Pra, është një kënaqësi, pra, subjektive, sepse duke referuar edhe zgjedhjeve politike që do të jenë mëtej dhe marrëdhëniet mes qeverive tona, mes politikanëve tanë, pra, janë me të vërtetë në nivelin më të lartë. Dhe si kundër e shprehu edhe ambasadori, dhe është diçka më se e qartë para sy të gjithëve. Dhe gjithashtu integrimi është një çështje e rëndësishme. Ju gjithashtu ndalët edhe në çështje të dypalshe, siguria apo pensione, çështja e pensioneve me të vërtetë është një temë e rëndësishme, dhe në kuadër të deklaratës së përbashkët që ne nënshkruam, do të çojmë më përpara këto procese. Pra, kemi një proces ribashkimi që sankcionon përkatësin e Shqipërisë në bashkimin Evropian, si kundër e ka shprehur disa herë edhe kryeministrja Meloni në takimet me kryeministrin Rama, është një përkatësi e cila nuk duhet të përkthehet vetëm në një përfundim sa më të shpejt të atyre pritshmërive të Shqipërisë dhe të Italisë apo të Italisë dhe Shqipërisë, në mënyrë që Shqipëria të bëhet antare me të drejtat plota e bashkimit Europian. Por është një temë, është një çështje që diskutohet dhe në punën e të përditshme të qeverive apo të parlamenteve tona apo të majorancave që janë në këtë moment në fuqi, dhe do të vijoj të jetë kështu për arsye që u rendita më lartë. Jeta e përditshme është një farë mënyre ka të bëjë me zbatimin e shtetit të së drejtës. E kemi parë këtë me rishikimin kushtetues, pra që jemi në fazë të rishikimit të kushtetutës përsa i përket strukturës së institucioneve themeltare të Italisë, dhe gjithashtu shteti së drejtës në Shqipëri është një element si një pikë referimi në përsa i përket ekuilibrave ndërmjet pushteteve, tre pushteteve, pra ati ekzekutiv, legislativ dhe gjyqësor. Këto janë ato çështje që do të doja të ndaja së bashku me ju, por duke ju referuar deklaratës së përbashkët, jemi përpjekur pra të formalizojmë atë çka jemi duke bërë prej kohësh në gjirin e Senatit, fal edhe mundësive të shumta që na janë dhënë nëpërmjet takimeve që kemi patur me kryetaren Tabaku apo me deputet të tjerë, qoftë në Romë apo dhe në Rrethana apo në takime të tjera. Dhe janë sikundër janë konferencat e kryesive të komisioneve të Bashkimit Evropian, ku edhe vendet që janë më të akredituara, më të besueshme pra në këtë proces, dhe sigurisht në kuadër të Bashkimit Perëndimor të Ballkanit Perëndimor, Shqipëria zë vendin e parë, janë këto deklarata që formalizojnë atë marrëdhënie të qëndrueshme dhe të madhe, të cilën ne jemi duke kryer me besimin më të plotë dhe me dëshirën, pra, në mënyrë që
Europa duhet ketë parasysh edhe rritjet si përsa I përket aspektit ekonomik, ashtu edhe aspektit geopolitik. Patëm rasin të flasim edhe përsa I përket trajtimit të raportit që ka paraqitur Mario Draghi, përsa I përket rritjes, inovacionit, siguris, konkurueshmëris dhe rritjes autonomis dhe të pavarësis bashkimit europian dhe të vëndeve që dëshirojnë. Grazie, senatore, vorrei ringraziarla ancora dhe për hapësirën që më ka dhënë mua personalisht në Senatin Italian, po dhe gjithë kolegëve tjerë për të shkëmbyrë eksperienca dhe për të përdorur këtë si një platformë bashkëpunimi ndërmjet dy institucioneve tona. Ka interes për pyetje dhe po. Me radhë, Arditi. Unë kisha një pyetje duke qenë se si zonja Tabaku, por edhe senatori italian e përmendët gjatë fjalës suaj që punët e mira apo bashkëpunimet mes dy vendeve nuk bëhen vetëm me qeverinë, por edhe me pjesëmarrjen e parlamenteve dhe organizmave përkatëse që kanë bërë parlamentet, senatin italian dhe parlamentin shqiptar. Për marrëveshjen e pritjes emigrantëve afrikan në zonën e Gjatrit, a ka pasur një bashkëpunim apo një komunikim parlamentar mes jush dhe jush personalisht ndoshta dhe zonës Tabaku apo dhe parlamentit, senatit italian dhe parlamentit të Shqipëris, për jashtë për të ty? Mund të përgjigjem më parë ndërkohë apo senatori? Kome? Posë respondere jo prima o lej? Certamente. Ka që një marrëveshje qeveritare për cilat ne jemi njohur në përmjet medjave, është bërë udhës tashmë që për gjithë marrëveshjet ndërkombëtare një jemi në përmjet medjave dhe nuk kemi pasur një bashkëpunim për këtë çështje. Parlo evidentemente per il Parlamento italiano. Sigurisht që do të flas për Parlamentin italian, te Parlamenti italian e ka ratifikuar protokollin e bashkëpunimit për sa I përket emigracionit dhe ratifikimi është realizuar në 6 muajt e parë të vitit, një marrëveshje për cilën është folur edhe në nivel europian. Më shumë se sa njëherë është folur edhe në mbledhjet e Këshillit Evropian, në seksione që trajtojnë pikërisht çështjet e emigracionit, faktikisht është nën vëmendjen e të gjithëve, sikundër ku do të jetë edhe një evolucion kuptim plot dhe I rëndësishëm për sa I përket panoramës politike të qeverisë, por edhe asaj parlamentare që ka të bëjë pikërisht me luftën ndaj trafikut të organizuar të qenieve njerëzore. Kontributit, ndihmës që emigrantët e lishëm që hynë pra në mënyrë të lishme në teritorin e bashkimit Europian mund dhe duhet të japin në shoqërinë tona, në rritjen ekonomike, në qëndrueshmërinë në përgjithësi, në sektorin e prodhimtarisë, gjithsesi është edhe në vëmendjen e të gjithëve se si politikat e 10 viteve të shkuara apo 9 viteve më parë që I referohen periudhës legjislacionit të mëparshëm, pra legjislaturave të mëparshme nuk kanë funksionuar sepse ka munguar edhe strategjitë e përbashkëta në kuadrin e Bashkimit Evropian. Marrëveshja mes Italisë dhe Shqipërisë përbën një model që shërben për gjithë vendet e Bashkimit Evropian dhe jo vetëm, sepse edhe kryeministri britanik Starmer e ka shprehur në një takim dy palësh, pra ka shprehur interesin e tij të madh për sa I përket marrëveshjes protokollit, pra mes Italisë dhe Shqipërisë, se si duhet të funksionojë në bazë të normave dhe të ligjeve që tashmë janë të njohura për gjithë, por gjithashtu kanë shprehur interes edhe ato vende që po lëvizin në këtë drejtim, pra të forcojnë mbrojtjen ligjore të kufive të jashtëm të Bashkimit Evropian, të fuqizojnë luftën ndaj trafiku të qenive njerëzore, që nga ana njerëzore, pikpamja njerëzore është diçka me të vërtet e të mërshme, dhe gjithashtu të fuqizojnë edhe aftësin për të patur marrëveshje, dhe ajo me Shqipërinë është një nga marrëveshjet e para, pra kjo edhe për sa I përket arsyeve të afërsisë, dhe që
për të luftuar pra të gjitha ato fenomene të palishmërisë që janë vënë re ndër vite që në vitet e para 90, pra në luftën ndaj trafikut të qenieve njerëzore. Por e rëndësishme është realizohen edhe marrëveshje mes Bashkimit Evropian dhe vendeve të tjera si Tunizis apo vendeve të tjera. Pra ju kërkoj ndjesë për këtë përgjigje jo fort të shkurtër, por do doja të sqaroja atë çka është prirja apo tendenca në Bashkimin Evropian në menaxhimin e politikave të migracionit. Una domanda per tutti e due. Po, marim dhe pytjen tjetër bashk? Po, s'ka gjë, marim dhe pytjet bashk që t'japim përgjigjet? Po. Po, nuk do kemi më ko. Okej. Atëherë mund të poso responderi jo prima. Unë kam shumë mendime edhe për pytjen e parë të arditit edhe për pytjen tuaj të dytë, po unë duaj që sot fokusit të jetë këtu. Unë besoj që ka një shqetësim të ligjshëm që ka ardhur nga të gjithë qytetarët dhe jo vetëm për faktin që vendimet e rëndësishme për Shqipërinë dhe për shtetin tonë i marrim nga media ndërkombëtare. Ka shumë shqetësime të cilat lidhen edhe me procesin e integrimit evropian, edhe me zbatimin e kushtetutës, po unë doja të përdoja një moment tjetër dhe fokusin dua ta mbaj ke diskutimi jon këtu dhe tek fakti që kemi një mik i cili ka ardhur në Shqipëri që po na ndihmon, po na mbështet, po jep hapësirën edhe për çështje që kanë lidhje me procesin e integrimit dhe shpresoja dhe në mirëkuptimin tuaj që të fokusoheshim këtu. Për gjithë gjërat e tjera me shumë dëshirë mund bëjmë një intervistë bashkë edhe të fokusohemi dhe të diskutojmë vetëm për këtë çështje. Senatore. Grazie. Ma sulla seconda domanda për sa i përket pyetjes së dytë lidhur me këtë lajm, me thënë të drejtën, unë nuk isha në dijeni të këtij lajmi, të këtij vendimi apo të kësaj negociate, themi, ta quajmë si të duajmë, të këtij projekti që të krijojmë një shtet brenda shtetit, pra brenda territorit shqiptar, sepse që i rezervohet, pra i dedikohet një besimi fetar. Vatikani e njohim historinë dhe janë çështje që themi ndoshta mund të mendojmë për një thellim të mëtejshëm për me karakter juridik më tepër se sa historik, sepse i dim shumë mirë ato ndodhit apo ngjarjet për pavarësinë e Italisë, pra çdo ngjarje me karakter kombëtar është i referuar pra edhe konfirmimit apo pohimit të kufive territorial. Unë e lexova këtë lajm edhe në faqet e New York Times dhe që e paraqisin pra këtë lajm. Sigurisht që është një mundësi që i përket autoriteteve shqiptare që ta vlerësojnë e mëtej të vendosin në lidhje me këtë. Unë njoftova pra duke lexuar thjesht gazetën New York Times. Pra nuk kam pa turburimet të tjera se si ta merja, pra të vjesha në DNI të këti fakti apo të kësaj nisme. Në lërin gratë ju për durimin, po edhe gazetarët shqiptarë që janë shumë herë më të mirë se gazetarët italianë në këtë drejtim, jam e sigur që pytje më të mira nuk ishe për të marrë asë në Itali. Duat ju falënderoj për kohën këtu dhe shpresoj që të vazhdojmë këtë bashkëpunim që kemi nisur, duke pasur parasysh edhe problemet dhe sfidat që ka edhe Shqipëria e sotme. Ju e përmendët pak vetë, shtetit të drejtës, balanca e pushteteve, po njëkohësisht dhe element që unë ngrita në lidhje me proceset zgjedhore. Shumë faleminderit. Grazie. Faleminderit. Grazie a tutti.